friends, welcome back and happy Tuesday. Today it's my day 5. Edhe pa humbur kohë po vazhdojmë edhe një video tjetër. We, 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 ja ku jemi këtu dhe ja ku po fillojmë edhe një video tjetër. Today it's Holy Second Angel. We celebrated the Holy Second Angel. E kemi largu angelin e parë, First Angel, tani do ta vendosim Second Angel, edhe do të bëjmë ceremoninë ma vonë, por first do të shkojmë në Capital për me marrë diçka edhe për me festu, me dal, me shetit, kemi me marrë edhe diçka, me ble diçka, ndoshta me bu pak shopping, me hongër ndonjë cake, me hongër lunch, me hongër drekë, kështu me shetit, me vizitu, pa humbur kohë po fillojmë e të shohim qa kemi edhe sot me të pestin, me Holy Second Angel. Dhe ja mëngjesi i bukur, i mirë, taman wizarding, me rrethin, hënën dhe rrethi dhe qiriu. Super! Dielli i ka dalë dhe koha shumë e mirë për festën. Ja ku jemi, po shkojmë. Shiko dielli edhe po shkojmë. Shiko makinat. Ikim. Ui. Qështët edhe po shkojmë. Dielli sot nxehtë. Dhe ja ku jemi dhe po shkojmë. Ui. Shkojmë. Ata shpreh dhe nuk e ka një. Pokuli. Coffee time. Ja, mos i pas këtë me najtë shumë. Ah, dhe jemi këtu afër katedralës. Me kafe. Edhe kështu. Ui. Sa e bukur. Okej, ja ku jemi. Dhe po shkojmë me vizitu bibliotekën kombëtare tani, me që jam këtu do me tregu edhe bibliotekën, kam pas disa herë në kamerë kështu, e tash do t'ju tregoj këndena se si është ndërtesa, si duke ndërtesa më e keqe, thojnë. Shiko katedralja mbrapa. Uuu, sa bukur duket, e madhe. Kjo ndërtesa kënina. Dhe e vendosa kështu. Po. Dhe po shkojmë me vizitu bibliotekën. Shiko. Se sa interesant është biblioteka. Edhe është një kishë aty. Shkojmë edhe kishën me vizitu. Shiko. Se sa interesant është me këto kupola për mi. Dhe aty poshtë është katedralja, kishë. Se të shohim, shiko. Shiko, kom ble patika të reja. Ui. Edhe shiko katedralja. Dhe katedrala. Ja ku jemi. Biblioteka Kombëtare e Kosovës, Pjetër Bogdani. Ui. Hajde ikim ne mrena. Të shohim. Shiko, jemi mrena. Ui. Ui. Sa bukur. Fantastike vendi. Shiko kupola kryesore. Galeria Pavarësisë. Shiko. Shiko, sa interesant që tu në bibliotekë. Brenda. Wow. Dhe këndej. Sa bukur interesant që Kati i dytë. Yeah. Shiko, holli tjetër këtë. Ma. Edhe një më nalt. Shiko, edhe një këtë. Edhe një këtë. Shiko, zitna se sa interesant. Shumë interesant duka. Që kjo, si... Shumë interesante. Po këtu sekundit një kishe pa përfundua. Okej, parku. Qyteti, shiko ku është kjo këtu. Dhe këtu. Shiko sa bukur e madhe. Ja ku është. E pa përfunduar. Kisha të cilën nuk e kanë kry. Tani shopping. Ua, trenirka. Sa të bukura. Ue, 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 ue. Qyre që kjo për fall. Me gjithë. Qyre si trenirkat e mija. Sa pare? 99. Qyrëm. Ue, që. A ju pëlqejnë që to? Që shtët? Trenirka. Shiko. Ku jemi tani në bulevardin Bill Clinton. Qe ndërtesat këtu. Që është që Ecin makinat. Dreka, jogurt. Play qëtu. Qështu. Unë jam nis me autobus, më kthy për shkak se vanu shumë ato të hapave edhe me autobus jam. Okej, ja ku jam këtu në shtëpi, tani i kam marrë me autobus për shkak se u dufke me prit shumë, derisa të vinë medicinat atje. Prindët e mi kanë mbet atje, unë jam marrë me autobus, është ora 4:20 edhe kështu jam në shtëpi. Ja ku e mora qëto aty te Dugoja 1 eurove që ju kom tregu në kryeqytet, edhe po e rregullojmë, po e shohim se ku do ta vendosim, si mund ta vendosim, qa mund ta vendosim. Qa e mblodha? Me autobus u nalke gjithkund. Shiko se si ishte kjo. Nuk po më pëlqen. Ej, 99 cent kinest, si është tremt. Do na më janë drejt që të kom, shiko që e kish këto këtu. Shiko edhe në këparin. Shiko, mundet kështu të me nejt, por do një gjë që nuk prishet, nuk thehet me vendosën. S'po di. Kështu të veç po dal pashti, po marr edhe do ujë dhe diçka edhe e tregoj. Shiko, mora edhe diçka, kështu çipsa që të më pëlqejnë, mora smoki që më pëlqejnë, mora qëto kifle kësaj radhe me vishnje, po du mi provu. Një mini shopping, mora banana, krem banana, të këqyrim qëto, a janë të mira, a jo. Edhe mora kafeun, mora qëto tri kafeo, dy në ne, edhe mora qështu të halve me këtë qështu të pakës. Akoma jam këtu vetë në shtëpi, është ora 18 e 15 minuta apo 6 e 15. Akoma qëtu kifle. Për më ngre, për shkak se jam pak unt, edhe punova diçka, i rregullova tash për summer pakës me lemon decor edhe me blue decor, i largova do tulipan, largova diçka, edhe të shohim qa do të kemi tjetër. Shiko se sa anë, me vishnjë. Po shikoj qëtu televizor. Kështu. Edhe po ha. Dhe ja ku ka ardhë koha për ta celebruar edhe engjëllin e dytë, i cili është engjëlli i formimit të besimit. Kështu që, o engjëlli i dytë, lutu për ne, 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 o engjëlli i dytë, lutu për ne. Kështu që kjo është kjo fantastike, bukur, shumë kështu, të cilën dua ta bëj unë edhe një foto, edhe ja ku është engjëlli i dytë, kështu si vjet e kemi këtë, të cilën po i ndezim si pishtar, po duket kështu, dhe e bukur është shumë edhe këtu. Engjëlli i dytë, kujtimi i engjëllit të dytë nga i pesti deri me të tetin. Ja ku është darka tani që i kam harruar dy tosta dhe fantastike. Dhe tani po i ha tostat, i kam rregullu qështu, po duken mirë. Mama mia! Shiko se nga Gjermania, kur i kam pru sot edhe hapat, shiko që ma kam pru plastik, këto mbrenda çokoladë, për Easter, fantastike e bukur. Tani kam edhe një lepër tjetër të cilën përim shumë bukur, dhuratë. Shiko se sa mirë qenka, ma fantastike. Edhe qenka deri me 30 11. Shumë, shumë e bukur. Shumë e mirë. Fantastike. Okej, ja ku jam këtu edhe po du me shku me ra me flet, për shkak se është ora gati 1 dhe nuk po dua të më nxen ora 1, kështu që po e rregulloj qëtë pjesën qëtu edhe pastaj po shkoj, po i përfundoj të gjitha që kom përfundu, oh my God, qështu edhe Isha duke shiku qëto filma, por pastaj një ditë tjetër t'ju tregoj se si kam ndryshu këto këtu edhe ato atje. Qështu po du me rregullu, me ndrejt shpejt edhe me shku me ra, me flejt, kështu që të shohim që kjo qëtu, qëtu, edhe qëtu kom bo diçka, po që tash për momentin s'po ju kallzoj. Ju kallzoj një ditë tjetër. Kështu edhe po ik. Kjo pra është edhe tëra sa i përket edhe kësaj video që kemi përgatit për sot. Gjithë ju që pëlqen video mia, bëni like, bëni subscribe për në të gjitha video mia në kanalin tim në Lifestyle Channel. Bye bye and see you next video.